2010 më parë lindi Charles Darwin, biologu i famshëm anglez, idetë të cilit mbi evolucionin e bën atë një nga shkencëtarët më me ndikim në histori. Darwin njihet si baba i evolucionit, njeriu që përshkroi botën me anijen britanike Beagle, duke mbajtur shënime dhe grumbulluar mostra që të cilat më vonë ja paraqiti botës si konceptin e seleksionimit natyror. Libri i tij Origjina e Specieve, botuar 150 vjet më parë, përshkruan vëzhgimet e tij të kujdesshme si biolog, veçanërisht përgjatë Bregdetit të Amerikës së Jugut. Libri mbi evolucionin doli më shumë se 20 vjet pasi ai u kthye nga udhëtimi. Pas botimit pati reagime të fuqishme dhe shpesh negative ndaj teorisë së tij të padëgjuar deri atëherë, se bimët dhe kafshët kishin qenë dhe do të ishin gjithmonë ashtu siç janë tani. Në Londër, Princi Filip shfaqi një statuj bronzi, e cila u zbulua edhe në praninë e stërmbesës së Darwinit, botaniste Sara, e cila është 44 vjeç.